Mi mbroma, edhe sot opozita bëri gar me kamerat e televizioneve se kush kishte më shumë njerëz përbas zyrës së Erjon Veliajt, ajo apo televizionet. Por nuk mungoi edhe Molotovi dhe për herë të parë pas shumë kohësh u goditën dhe gazetar. Por nuk pash protestonte asnjë përvajsuesi opozitës, as Unioni Gazetarëve, as grupi që del me drejtë në mbrojtjet e flokëve të Ambrozias nga duart e gjata të Edi Ramës. Në fund fare u detyrua AMA të bënte një reagim pasi të turpshëm asnjë gazetar nuk reagoi në mbrojtjet e kolegëve të kërcënuar direkt nga dhuna, ndërsa përpiqeshin të bënin punën e tyre. Por deri diku, spaku opozitën nuk e fajson dot. Ajo vazhdon të kërkoj busullën e saj të humbur mes balkonit të doktorit që shërben si poli veriut dhe rrugës Elbasanit që mundohet ta zhvendos atë më në jug drejt bulevardit, aty ku Lulzim Basha ka marrë strehim përkohshëm ashtu si Ilir Meta në ambientet e një tjetër hoteli luksos. Të gjithë, me sa duket, presin datën 11 qershor, kur pritet një vendim se ku zyrtarisht do të shkojë vula. Basha është entuziast, por gjithë e dim që ky entuziazëm e bën atë të jetë i vetmi që të besojë se nuk ka humbur asnjëherë asnjë betejë. Në fakt, mjaft të shikosh ku vendi ndjen për të kuptuar se vetëm i gjykatës idiot mund t'ia vulën e PD-s Lulzim Bashës. Grupi i tij dje doli dhe deklaroi votën kundër rezolutës antikorrupsion, por në fund fare as nuk erdhi në sallë në momentin e votimit. Më koherent ishte grupi unifikuar rreth Borshtit Gazit, grupi që apsenoi, por la të hapur mundësinë e pjesëmarrjes në komisionin e posaçëm. Ndërkohë vetëm dy deputet edhe folën dhe votuan kundër. Por çfarë do thotë kjo dhe si ka mundësi që opozita refuzon të marrë pjesë së paku për demaskuar qeverinë në një mundësi të artë që ja ofron ajo vetë? Për këto do të flasim sonte. Silja. Mirë se vini në program, juroj mirë se ardhje në Real Story Dashsulës, deputetit demokrat më mbrëma, zoj Sule, faleminderit që më mua kënaqësi si gjithmonë. Bashkë me mua është Skënder Minxhosi, përshëndetje Skënder. Mbrëma. Atëre jemi tre të dashamirë sportit, mund ta nisim edhe nga kombëtare, po nis nga vota juaj zoti Sula, pasi më bëri përshtypje që ju dhe një tjetër deputet demokrat ishit të vetmit që votuat kundër. Pra, në sensin që edhe e deklaruat që do të votoni kundër dhe votuat kundër, se patëm dhe grupin e Bashës që deklaroi që do të votojnë kundër, por pastaj nuk erdhi. Sigurisht e grupi Bardhi, i cili i qëndroi tezës së abstenimit, por duke lënë një derë të hapur për pjesëmarrjen ndoshta pasaj. Ju pse votuat kundër dhe na shpjegoni pak pse nuk ka një unifikim qëndrimi spaku në gjëra të tjera që janë temi kardinale të forta? Do më faqë për modestin, pa diskutim, nuk jam në aty që mburëm, letë dhe kollaj në kuptimin që të fryhëm, por tani kam fitu një farë eksperiencë politike që nga 2005 që jam politikë dhe mbush 20 vite gati. Dhe në hatja ime, politika është që bje erë gjëja. Dhe këte në hatja kam patë dhe kur ishe erim politikë, 3 vjetë kisha në 2008-ën, plazimon presi një prilë dhe vitit 2008. Dhe unë bashkë me... Ndryshime kushtetuese. Ndryshime kushtetuese. Se nga aty ka filluar rënimi i kësaj demokracie hibride që ndodhim sot. Unë do të ashtuja pak ditë më herët nga Gërdeci, po okej, se lidhen të dy anëjarët me njëra tjetër. Po që është e pushteti? Tani, kam thënë dhe tjetër dhe papërsërisë prapë këtu. Pa thar flokët e viktimave të 15 marsit, në 2008-ës, u bë marrëveshje e madhe, që është turpshme dhe mund që e kam thënë. Në të dy, ose më sakë, u pritën të 20-at, pas të 20-at. Pa mbushë të 20-at, që kredeve, dhe kjo është fakt. Dhe kam dalë, dhe argumenti vetëm, që ishe në të kohë, dhe që thohen nga të dy palet, majorancë e kohës sonë, dhe opozit e partijës socialiste sot majorancë, thonin, ne do duhet të kemi ndryshimet të forta kushtetuse në kodin zjedhorë, për një arsye të vetme, të mos na vinë në parlament të fortët, mos na vinë në parlament kriminalet. Në një kohë që, me gjithë respektin, të quajë të fort, Paulin Stergën, që ishte në atë kohë, që unë kam qenë aty për mua një burr korrekt. Edhe ishte funksionar policie në fund fare. Shumë korrekt, shumë i mirë, shumë i mirë. Dhe thoi, ku janë, mërë, ku të janë? Qëfar ndodhë, gjithë dim që ndodhë soli 2009, që filloj, qëfar soli 2013, qëfar soli 2017, që e turshme që në shekullin 21 u desh në një vend të Europës, në kërë thonë, në zemër të Europës, kishe një ligë dekamerizimi për të pastruar vetë parlamenti, vetën e vetë. A kupton, ku gjërë që arritën. Dhe tani, po bëj avokatën e djallit, po bëj avokatën e djallit, sepse gjërat shumë nisi gjimon,
edhe regjimet diktatoriale të Hitlerit, të Nenhojës, regjimet komunistë, gjithë fillojnë aty edhe pas e konsolidohen rrugës, edhe në propagandën të fjales madhe luftës ndaj korupcionit, po pregatitet që zërat e ligë thonë, por që unë jam i bindur që tentativët po ekziston, ose ka njësër, ose do të ekzistoj, po se do e arrinë këti projekti, majoranca e para dhe opozita dyta. Pra dhjetoni që ka një pazar mes dy grupimeve të mëdha, majorancës dhe grupit kërësor të opozitës, për të futur duart e reformën drejtësitë? Pikërisht, pikërisht, këtu është gjithë problemi. Po të them e deklarova publikisht dhja të në fjallën time, dhe po them publikisht tu për para ju gjithë të leqikuzve televizionit tuaj që nëse nuk do të preket, nuk do të preken dy organe që jam të domozdoshme, SPAK-u dhe GKO-ja, unë jam i gatshëm votën time të avin dispozicion pa tjetër luftës në korupcionit, sepse nuk është s'ka një herë nevoj përmisimi kuadrit ligjor për të mbyllë hapsirat abuzuse të drejtuese të institucioneve lartë qendrore, të ministrive, apo të qeverisë, apo kujdo. Gjë që për këtë rezoluta e thotë qartë, pra, për vetë, pra, një gjë që e thotë qartë për këtë rezoluta është që e thotë qartë. E thotë. Po pasaj, ku flenë djallë? Këtë lepri, këtu është problemi gjithë. Dhe, do ishe shumë ndershme, shumë korekte, që bashkë me të projekt rezolutë, në të dinim, dhe kam sfidu dje kryetarën e grupë parlamentarë Partisë Socialiste dhe gjithë majorancën, orë zëtëri, ky komision i posaçëm ad hoc të cilit në të ngrijet, qëfar objekti ka, qëfar lënde ky do të përmbaj... Ose kush do të drejtorë, se që aty të e kupton... Që aty e kupton... Që kupton në hadjen dhe që kupton të vjemi tani. Por, po ju them që sa di unë dhe sa kamu informacion, se gjithë që e kupton, se aqë shkreti ven jemi, aqë që listojnë lidhjet e gjithëka, është që këto tentojnë të ngrej një komision të posaqëm, të cilë do të ketë antar të majorantës dhe të opozitës, i cili këj komision i posaqëm, i parlament i flasim gjithmonë, dëmlesh vetëm 2 minutët të këthejmë pak më mbrapa, që këj nuk është komision hetimorë, që temi qartë, po këj është një komision i cili do të tentoj që drejtues institucioneve të pavarura, si që pa dhe në komisionin e ligjeve, në rasten i LED-s të zotit Artur Metani, dhe seansat të vëdiqme, relatorit dhe të sjellin së majorancës, ishte më e fort dhe më e egrë se sa e opozitës. Në një kosi që ka mund informacionet, një është bërë presion, sepse i LED-s, inspektori i LED-s ka kompetenca jashtëzakonisht forta të cilit mund të pezolloj. Po e them drejt për drejt. Një prokuror SPAK-u, një gjyqtar gjykatës, një prokuror gjyqtar gjykatës, dhe që ti bëhet presion të institucioni. Tani, këthejmë i to, kush është institucioni sot më i besueshëm në Shqipëri, për pare politikë gjyqtar? SPAK-u, GKO-ja, 75% qytetarëve gjyqtarëve, është e vërtet dhe e drejt. Dhe po thellë dhe këtë tjetër, që është fatkesi për Shqipërin. Dhe kërtuar 75%, tu e kupton që s'ka më të majtë e djatë. Pikërisht pra. Është fatkesi, që unë e kam thënë, që një pushtet tjetër, si pushtetit gjyqësor, të ndikoj dhe të pastroj pushtetin tjetër, politika vetë nuk vetë korrigjohet, që nuk ardhë dhe të përmesimi, ardhë dhe të shkatërimit dhe atyre 34 viteve. Dhe zërat dhe ajo që pritet është që drejtusin e SPAK-ut, drejtusin e të tjerë gjithë, të dikthejë si këtë komision, të cilë të djetë papranin e medive gjithë shka, në emrin, të mësimit legislacionit gjithë. Në një kohë, një mënyrë eksplicite, drejtusi SPAK-ut, zotë Jelti Dumani, tha në Komisionin e Ligjeve, në raportimin që bën vjetor, në Komisionin e Ligjeve, që ne jemi mirë dhe nuk kemi nevojshmëri dhe nuk po kërkojmë komisit të kuadrë dhe ndryshimin kushtetuse. Që do të thotë të pojë kërë dëtyra. Pa, ma përkërkojmë për shumë zjatën e mandatit, zjatën e mandatit për kërkojmë. Tjetë gjaja, edhe unë përshme kam mendim, është tjetë gjë pra. Jo, po, këtë kjo, këtë ndryshimet është? Dakor, më dakor. Po mirë, kur të bëndë ndryshime që i shërbejnë punës, pa tjetëm, edhe unë jam pro. Po mirë, nuk është mirë Dakor, jo të japë një edhe të marë dy. Kjo nuk vlenë. Jo, nuk të asë për pazarën. Më përthem, ideja është në momenti që ka nevoj. Flitë dhe diskutohet. Nëse prokurorët, me drejton, shiko, ndoshta mirë është marëm dhe i mandat tjetë. Ore, qëfar mund të propozojnë ato? Nga politika penale, ti ke qënë vetë prokurorët, ti e di më mirë se unë njëshin. Ti e di shumë që nga ana kodit penale, edhe kjo nocioni i shpërdorimit e tyres, mirë, ha diskutim. Këtu ndalot, të lutëm. Ndaloj unë sa të dushti. Këtu ndalot, tani. Sa të dushti ndalot. Këtu të dili, edhe unë këtë po thosha. Sa të dushti ndalot. Zërët e ligë thonë, doja heqin veprën penale të shpërdimit të tyre SPAK-ut për funksionarët të lartë politikë, drejtues të lartë të administratës, ministra... Këta heqin nështë e apo dushti? Një kohë që Italia, veni fqinjë, e ka demokratizuar
shpërdorimin e tyre se ka hequr nga kodi penal. Po pra. Edhe tani prit dhe këto tani. Po ti e di pse e hoqën? Sot. Ti e di pse e hoqën? Lutem sot. Se shkoi tre çerego dynjas burg. Sot miku im. Po. Shumica e akuzave që ngrihen që këtu kam rezervat dhe unë të mijat në pavësinë që mund të ketë prokurorët Spakut që nuk mund të jetojnë. Është për shpërdorimin e detyrës. Shpërdorimin e detyrës në një kohë që nëse është dash ministër, Koli, kryetar bashkie apo zoti çfarë do bëjmë Skënderin? Skënderi jon, çfarë mund të ishte kryeministër? Mund të ndodhe një vepër penale e korrupsionit. Të deri, dakord, korrupsioni për letrat kancelarisë sa gjëra të tjera, po galopante vepër korrupsioni ma tani nuk mund të bëhet i vetëm pa një grup strukturuar, ë, një 2-3-4 persona. Okej, unë do të them vetëm një gjë të fundit, se pastaj ti hapesh shumë tema dhe mund të marrim njëra pas tjetrës, por ka vetëm një hiccup thon anglisht në qendrimin tuaj, që është deri diku paradoks edhe me qendrimet e tua të tjera, pasi ti je pro Spakut, je pro Aliancë me Shtetet e Bashkuara. Po, pa diskutim. Të gjithë faktorët ndërkombëtar janë pro kësajnismën. Jo. Janë. Më thuaj kush është kundër. Jo. Jo, janë. Janë. Edhe unë jam dakord. Po të thash ti të gjë. Ti votove kundër. Votova kundër vot politike për sa i përket debatit për korrupsionin, që jemi të qartë. Dhe do ishte ndershme. Ai u lexu si vot kundër rezolutës. Po rezolutë që thon këto. Korrupsion me vot politike që drejmi. Po bësh shpjegimin e vot. Po jap shpjegimin. Dhe po them përsëri, në drejtë është prapë opozita do të marrë pjesë në komisionin që do të ngrihet. Ky është qendrimi im. Dhe opozita do të kishte votuar pro, më falë kundra, dhe që mos kishë dyshime, mos kishë interpretime që këto janë bashkë dhe që do pengojnë në reformën në drejtësi për gjëra tjera. Pra na i është qëndrimi i politikë dhe votën. Si mund të votosh kundër një nisme dhe të bësh pjesë e nismës? Se ta që kështë pak... Vëndën nuk e lepë. Se e votën kundër? Ta them, pse? Ti je votën politike kundër se rezolute që nuk mund të flasësh ti për korrupsionin që sigurisht jeni vitin 2013 sa ka rënë qeveri, se ke 11 vite. Po, e tre. Ky realizimi është shumë gjëra, por ama ti do të vjesh garanti i mbrojtjes, të mos shemjes të themeleve të reformës së drejtësisë dhe gjërave të tjera të institucioneve në të komision që duke marr pjesë ti ke gjithçka mundësinë që për të parë, për elaboruar dhe për të penguar nëse është qartë, a e vëre? Kjo është qartë, e kupton? Mfal, as do ishte më transparente dhe me publiku, më falë, dhe më ndershme politikisht që, para se t'japësh votën kundër, ta amendosh atë draft, të tentosh të fusësh detet tua, qoftë dhe këtë që qeveria të heqë pjesët ku i bën fresk vetes në luftën për fjetën kundër korrupsion, propaganda, pa tjetër, dhe ta amendonit, kështu që të vinim në një draft, i cili të ishit të gjithë on board, kur i thonë, t'ishit bashkë, ta votonit dhe ju të merit pjesë në atë komision, ku ju pa tjetër duhet të jeni, se po si ju s'ka komision normalisht. Jam... Jo, me thënë vërtetën, ka komision, pra. Ka komision, pra. Votim, pra. Votim, pra. Votim, pra. Votim, pra. Jo, është komision. Pa opozitën, është komision... Nuk do duhet, nuk është normal. Nuk është normal. Absolutisht. Por ama, unë pikërisht... Nuk është normal. Këtu do doja, nisë marë kërë është nisë nga majoranca, do ishte shumë fair, shumë e moralshme, që dhe ne ta prakranë atë që thatë ju, që të bëhej kjo gjë në nismën e përbashkët të parlamentit. Jo të domenit pa diskutim ta merrte vetëm majoranca këtë. Nëse ka një qëllim të mirë. Kjo pra është po. Ka një qëllim të mirë, pra që thua ti. Oferta ishte, ha? Që të bëjë një rezolutë për bashkët. Po që korrekt, tash është e sinqerta apo jo? Nuk ka qenë oferta kështu. Si nisëm ka qenë që ti ishte ai për bashkët. Dgjoj, është ngrit një komision, është një ngrit komision, që ekziston këtë komision. Një posaçë në komisionin e ligjit që diskutohet, u nis kjo gjë dhe tani u ndryshoi që nuk do jetë më ato antar, do jetë një komision i cili ky komision do të votohet në parlament dhe që të japë një rëndësi tjetër. Ose që të rrisi transparencë, ëh? Të rrisi transparencë. Skënder, pse s'ka kjo transparencë, Skënder? Po. Unë jam në parlament nga 2005, po ju garantoj, miqtë mi, që i vetmi mjet efikas dhe i vetëm që ka parlamenti kontrollin mbi qeverinë tërësi dhe ekzekutivin dhe institucionet e tjera në veçanti të larta, shtetërore, ka, miqtë mi, vetëm kontrollin hetimor në përmjet komisioneve hetimore, të cu shkallmua bazë. Mu nuk po më shqetson sot, mu po më shqetson e ne që nesër kur të vi kjo opozit në pushtet, do vazhdoj të thotë ose e lanë ato, që është të mërshme, e kupton të që? është të mërshme. Shikon që përndonë në komisionet të mërë, janë kotë, demagogji, u prish i shala do zoti që në ngritë lartësin e duhur. Nuk ka qenë ndrejshme që tjetë prish, më falë të lutëm. Ka qenë. Ja. Skënder, të lutëm. Pse, Skënder?
se për komisionet e dimore do t'u jap një shembull që ju do thoni keni drejt. Ma lënë të shpjegoj. Kemi tre vendime gjykatë, kjo është një eksperiment 20-vjeçare, luftë e fortë midis opozitës se atëhershme ne dhe të sotme dhe të majorancës së atëhershme dhe kur ishim në majorancë ishim në opozitë. Kemi tre vendime shteruese. Shumë nga zoti Margavdia që thoni këto, që me respekt asaj kohë, sepse ishin burra më të mirë, juristët gjithë me integritet moral, profesional, se sa ta burra mrapa që erdhën dhe që janë tani. Ti e di kush e quhet Margavdia? Po di pra, nuk po them pra, ta thash pikërisht me në kopti ta thash. E quhet kandidat. Që unë respektoj, unë respektoj, po them që jam me shumë integritet dhe që i kanë dhënë të drejtë opozitës 2004 me vendimin e gjykatës kushtetuese, i kanë dhënë drejtë opozitës së Edi Ramës në 2007 me gjykatën kushtetuese, i kanë dhënë drejtë 2014 opozitës së sotme dhe për 20 vite konsolidua ky eksperienca për ligjin për komisionet timore, të cilët që nuk është absolutisht domen dhe e drejt vetë opozitës, por thot e pakicës parlamentare, nuk ka rënsi të majtë më të gjatë majorancës opozitë, por që cilët ti mund të kontrollosh institucionet e tjera të ekzekutivit. Sot e nuk e kemi atë. Pja ma e kemë, dash, ke dy komisione. Nuk kam vlerë. Ke dy komisione sot. Ka i kompetencat, po në gjë, kolli më të shumë. Kam është që i ka hum vlera gjë, sepse është keshë përdorë në këto dekada. Nuk them që keshë përdorë. është keshë përdorë. Por mos haro që një komision, të pakten komisioni i incineratorve, pati vlerën më maksimale. Dhe cilët dha efekt jashtëzakonshëm. Do ta pranojmë tek kjo. Është i mirë, vetëm duhet të një gjë. Ndërkohë prokuroria kishte bërë punën vet. Dhe kjo duhet ta thosh. Kush e tha jo? Pra, por ishte paralel. Doli ty. Ishte bërë. Dolën gjëra. Zëmi figur, dolën që persona të lartë, ministër, tjera thonin përpara komisionit, tjera gjëra kishin firmuar. Dakor, po është politike prapë, se nga gjëra penale, spaku ishte e çfarë me hetimet. Ju jeni burra të zgjuar, të lexuar dhe me shumë eksperiencë e ke senatë amerikanë. Dhe parlamentet tjera, komisionet e mora është mjeti efikas ku do që thretë mërë progresit. Vedëm e disëm kujtojt i komision ku ti ke marrë pjesë e koma s'ka dalë konkluzioni. A iste një janarë. Pa e mami në qëndrimin tim aty dhe të tjerë. Pa e di e di, po them, po them. Po për dakor, të drejtë, për nove dhe tila. Dashi ta fillim nga kjo që tha Sokoli, se me shaka naturisht. Ka shaka, tashi s'ka më vlerë, po. Duhet këtheni honoraret. Se nuk keni bërë punën. Është i vetëmi komisionet i morë që nuk ka raport final. Ska raport final. Po ma tregu të raportin final, unë them komisionet i morë janë më të vlefshme të mundshme. Komisionet e bëtë vetë, se madje do provonit që këtu kishte i puç, që puç, ja puçisti ku është, se këti keni dasht i merëni dhe tabulatet. Ta një problemi është komision heti morë për një ngjarje tragjike. Një sekundë, mund të ambaroj të lutëm se ju dëgjova. Do ndimoj në këtë që jo, do e dalë vetë. Tani, komisionet i morë për një ngjarje ku shteti vrau njerëz, natën fshiu kamerat, dhe ju mblodhët për gjetë një puç, i cili edhe ju vetë dinit që nuk ekzistonte, dhe nuk nxorët dot raport final. Dhe tani, kjo është fati komisionet i morë. Komisionet i morë, jetë e motë, ju jeni juristi vjetër, parlamentari vjetër, kanë dalë me raport majorancë, raport minorancë, dhë kjo është normale. U shkatrua më shumë. U shatru me ligjit më shumë. Në regull pra, tani, e keqa u bëdhe me e keqe dhe këtë jam dakord për ju. Po, pa tjetër. Ama në vazhjimësi dhe jetë më keqe akoma. Bim dakord besoj bashkë tani që komisionet i morë nuk e qënë histori suksesi. Nuk po temi, po ishte. Ishte, kishe më shumë vlerë se që. Tani do të them një detaj për këtë. E që shumë i bugur. Që ke sot, që ishen ke majoranca, deputet, vjenat. Unë ishen një ndrëzërat me trebelizmin tim, se është nga këndatyren time. Kur ndodhe ajo ngjarja të 21 janarit, kemi bërë një mbledhje në 12 natë, më kujtohet, në grup elementar, edhe ka deputet ngrishin, thoshin, të bëjmë kështu tavarin. Zinxhiri komandues. Thoshin tavarin me Edi Ramën një ke palma, një thoshin tjetër. Ore, i kam thonë, ore jeni në vetëm, ore kanë dhe 4 njerë, do ka rënsi, që shmo të jetë ngjarja nuk e dim, por du të qetësuar gjakët, më pyetëm, me kë jeti me të... Ore, zoti, nuk jam me ju jam, po ore, friti me e që të soni. E si gjanë, e kuptonë, për ne po them që ka habimën, ore, është, i kap daldia deputet, politikan, ministra. Daldia pushtetit, daldia pushtetit. Daldia pushtetit dhe humasin në realitetit, kjo është të mërë, vedem një gjëmë të ashtë. Si ka mundësi që në, ju të atë, oke, ju bët një shpjegim normal të votës, pra, unë kam votuar kundër, sepse jam politikisht kundër asaj që e quani farsë, por sigurisht që do të ne duhet marrim pjesë në komision. Pa diskutim, ta ndjekim, të jemi fortë dhe ku do duhet për ta votojmë, ku jo. Garant për penguar prekën e reformë drejtësi. Si ka mundësi shumica e deputetëve të tjerë, po të fusë datot bashkës, datot bardhit, nuk ka një qëndrim të qartë për këtë gjë.
ka një defekt të madh politika sotën, edhe ke Edi Rama, që është turpshme, në mënyrën se si sillen deputetët, që ka plot bollëqe aty që kur ndodhen e që vi këto gjëra që nuk reagojnë, e që ti me qartë. Tani të paktën në kohën e Sali Berishës, ai grup që nisën 2005-ën, se po të kishte qenë sistem majoritar që jetë deputet më, që vjen nga votat e korrisë shpatllave që i ke luftu vetë dhe ke zonën tatë zgjedhore, nuk je deputet i numëruar. Shumica aty s'do ishin në herë, që ti me qartë. Se ja thashë një ditë 10 veta kemi ngelë nga 2005 aty ne. Po vërtet, nga gjitha palët. Nga gjitha palët, nga 140, 130 janë tri, ripërtritje. Nuk kam ka me vlerë aty. Por ama, që ofse ti jesh deputet, vish për rogën, miku im, unë nuk kam për të pranu kur, e se kam pranuar të gjë. Kam kundërshtuar se Liberisha kur ishe kryeministër, dhe e kam thënë atëherë, gabim më i masi ka bërë se Liberisha në 2009, po që 25 veta figura, Recep Uka, Besim Mustafaj, Gzim Karapici, shumë në deputet. Su e traqë, grupi afer topit. Topit, gjithë dhe sepse këndë shtun, Paldaq, Salishe, Sami Gjergje, që kishë në ardë, gjithë me vota, ke prasysh me vota, që nuk do kishë pas nevoj me të votat e lesëris me pasaj. Që ke prasysh që qeverisë me pasaj. Dhe kështu të me pa. Pra veprimi politik që bën një moment, një lider, do t'ja jep efektin mrena ditës, javës, muajt, apo viteve në vazhdim. Edhe unë po vazhdoj tani, pra po këthejem, që do të shë si një rëfim, ne po vuajmë atë që sa Skënderi, po vuajmë 2019, djegje mandate, mos pjesëmarrje në zgjedhjet vendore. Them me shaka dhe me qefyre që e them miqve aty, ne jemi dënuar 10 vjetë pa të drejtë kushti, 2019-2019, si një burgosë kur dënohet, si që 10 vjetë, edhe po vuajmë këti gjë. Shumë e drejt, ajë cikël është. Ajë cikël. Êshtë cikël vujtish ajë. Që cikël vujtish. Ajë është një gurë si zifi. Kjo është një mërë. Dhe nuk e drejt ashtë në kohë. Një eksitim total. Kje bënë, pra ne e lider, për të parashikuar që veprimi jotë politikë, via kruqës të udaj apë efektin. Kryshterët. Via kruqës, është rruga e kryqit. Dhe kur është bërë në 2008, e majorantës atë hershme, një konstitucionalist që ka mbaruar studimet dhe në Gjermani, dhe ka bërë pikrish me të grepshën që mos blokoj parlamenti, që ku shikëtë nga parlamenti që jepë të dorheqen, që të hynin pjesë tjertë lisës. Dhe në 2019, i kam pësën kolegëve, është gafë që po bëni, me një letrë dore, një deklaratë që nuk do hynit parë, nuk do hynit tjera që ishin lisën, dhe u deformuan gjërat aqë shumë tani, që kuptuar për tjera. Kjo është problemi më matë që ka së kërë sot. Edhe në sot, opozita... Pa e thonë e opozita, temi partijet e mërëtika vazhdojnë të paguaj kosët nga aprilit 2008 e sot. Gjithë shka e që ka përë? Më shumë 2019, se është nërmale, më du të ndryshoj pushtetit, për nuk pështyhet mama të tjela. E, o miku im, 4 vite janë pak, 8 janë shumë, 12 janë shumë, kja është mëjtë është merë pastaj, që të kuptojmë në trashin e zolumit, trurit, rehatisë, shumë gjëra tjera që kemi ministra... 16-a djek një brez politik parë farën pushtet, e djek në pozitë. Që kemi qartë, rotacioni është nërmërëndit, demokratike... 16-a ju djek një brez politikanës parë farën pushtet. Gjithka, shkatron opozitën, shkatron demokracinë që kemi qartë. Mund të them një fjalë farët vogël për këtë qëndrimin e Zotit Sulat, cilin unë politikisht e vlerësoj që është një vote qartë në një ambient shumë të pa qartë dhe të lëvizshëm, ku ju me drejt vëtë nduke që disa nuk vinë, disa nuk merën dhe si votojnë e tjerë tjerë, pra nuk e kam përgjithsin e votës. Zotë Sulat ka marrë... Këto dhe paradoxu me i madhë është antikorupcionin e votonë majoranca e 12 viteve, këto kjo është... Zotë Sulat ka marrë për si për tjeti qartë, por nga ana tjetër, këtë votë politikisht qartë në parlament, unë nuk e kuptoj kur a i në vijim thotë se votojmë kunder dhe duhet shkojmë. Pra ndaj, mendoj që për këto situata ambivalente, pra që janë të vlefshme të dyja qëndrimet. Jëmë kote shpikur e i që abstenim, dhe që nuk është dopsi as munges pigmenti, por është një lënje dere hapur për hapin që vjen më pas. Këtë bëri Bardhi, me thënë vërtetë. Po, unë do të thoja që... Këtë bëri Bardhi të bëri. Nisma për të votuar neutral ndaj këti drafti, e lët derën hapur për të qënë pjesë e procesit. Dhe mendoj që politikisht kjo është më e drejtë. Sepse qëndrimi total kunder, dhe këtu, kur unë shofa tekst, Zoti Sula, unë realisht, kur lexoj që aty ka disa valvula sigurie, e zezan të bardë, më falë, të cilat thonë se nuk preket korniza kushtetuse e sistemit të rritë drejtësisë. Kur thuet se duhet respektojmë totalisht balancën mes pushteteve dhe ndarën mes pushteteve, më falë, lutem, dhe kur skepticizmit tuaj të shëndetshëm, unë i vë përveç këti formulimin tekst, mbi të gjitha i vë qëndrimin e ndërkombëtarve
si roje dite dhe nate të sistemit të ridrejtësisë, ju e dini mbas fjalës kryeministrit ose mbas daljeve, disa daljeve të kryeministrit, kemi pas deklarata të menjëhershme të ambasadorëve të Amerikës, BE-s, ju e dini se janë koordinuar ata. Del BE, Amerikë, Britania e Madhe, Gjermani, Itali, etj, etj, dalin të gjithë bashkë. Pra, unë mendoj që sot SPAC është dhe GjykO natyrisht është kaq shumë në dritën e diellit, është me referenca dhe me pëlqyeshmëri të tillë në opinionin publik dhe ka bërë një copë rrugë e cila nuk është fare indiferente sepse ka krijuar një listë të madhe hetimesh gjatë në këtë mandat të Altin Dumanit, saqë për mua procesi është irreversibël. Sa do ta thrasin SPAC-un, mendoj unë tani. Në komisionet posaçme, m'fal, me dyert mbyllura dhe me perdet mbyllura dhe me drita të fikura. Unë mendoj se Altin Dumani dhe të tjerët tashmë e kanë thyer atë që quhet rëndom pika e vdekur e lëvizjes. Nuk është më në pikë të vdekur. Kurba e SPAC vjen në rritje dhe nuk është fare as stacionare dhe as pikë të vdekur. Prandaj unë mendoj që demarshet tilla parlamentare, nëse do të planifikonin ose nëse do të ishin krijuar për t'i futur Shkopinë në rrota, këti procesi mendoj që është shumë vonë. Dhe kam përshtypjen që pozita, me gjithë se nuk e pëlqen fare dhe unë jam shumë dakord me ju këtu, sepse po krijon kosto për pozitën, mirë ose keq, gjatë rrugës, unë mendoj që Edi Rama do shtrëngoj buzët dhe do të vazhdoj ta shes SPAC-un dhe reformën në gjysmën e saj si një gotë gjysmë plot dhe jo bosh, duke thënë se jam unë arkitekti kësaj. Dhe do të vazhdoj të duroj kostot, sepse nuk ka rrugë tjetër. Do lëmbestoj temi hetimet dhe hetimet dhe dënimet me duke shitur si me historinë e suksesit që isha un arkitekt dhe ajo këtë thot me shembull shumë të freset, të cilët në çdo rast un përpara jush dhe gjithë diskutuesit kanë bërë pishman për një votë që kanë dhënë për amnistinë. Po. Pra ju thoni që jeni penduar që keni votuar për amnistinë? Pse? Pse? Po ju them, u tërmetua shumë fort. Që si kujtohet për media në gjithë gjithë opozitë, majoranci, nuk del pa asnjëri, më asnjëri thana gjë këtu. A mendoni që janë krahasueshme? Ja për një sekondë, ta mbaroj. Të le dyshime. Po le dyshim, ka dalë 90 sa vete, 100 veta. Edhe punën e SPAC-u shkresën e gjitha. Nuk ka rënë si çan niveli, që të jemi qartë. Po mesazhi është i qartë. Do të thashë se do dalë 1-20 dalë. Bashkaku ju i doli. Po mi çfarë ka? Dakor. Nuk ka rënë. Jo, parimisht ka drejtë. Të lutem. Edhe u tha, edhe unë u hutova aq shumë, unë, një jurist, sepse nuk kishin draft përpara më 3 orë të fundit, kur u dërnuaj, u votua. E pa, kjo tash, çfarë të bën kjo? Edhe do më kujtosh. Urojmë, u thash, tentativa ekziston. Edhe vota ime pikrisht pranë ka qenë kundra, pa ta them prap, konkretisht, për të palemëruar. Ishte var proteste. Protesta për të palemëruar që, ore, po preket SPAC. Realisht mendoni që amerikanët mund të lejojnë diçka të tillë? Po të pyes, jo Rama dhe qeveria, po të pyes amerikanët. Unë po shkoj direkt atje. Edhe një herë. Unë harroj amerikanët, unë po mos besoj që amerikanët, që SPAC-u ishte i mbaruar dhe nuk mund të vazhdoj politikën. Po e bëj direkt. Qytetarët do të toleronin amerikanët rikthim procesit. Tentativa ekziston, o miku im. Po shumë mirë, tentativa ekziston, o miku im. Lutem, tentativa ekziston, ju jeni jurist. Çdo njeri pa ligj në këtë vend do të vizitë dyqanin më të parë që do të dilte para. Tentativa ekziston të garantoj që Altin Dumani bashkë me ato të tjerë do dhe përpara të komisionit në një moment caktuar. Po se çfarë do bë, dhe si do arri, dhe si do të tentohet. Dhe çfarë do ndodh? Okay. Po mos u merr me këtë tani me. Dakor, ne kemi ne jo. Unë do t'i fryj kuison kosi si thonë, të shih se jemi djegur nga qulli. Po, djegur nga qulli, po do të fryj me kosi. Dakor, dakor. Megjithatë, do mundohemi pak pjesën e dytë të flasim pak për disa tema, të cilat diskutohen për sa i përket reformës drejtësi. Duam reformë, patjetër e bëm. Duam drejtësi sigurisht, po drejtësi do të thotë edhe për drejtësi përpara ligjit, jo justicializëm. Por ka disa pika cilat mund të diskutojmë në pjesën e dytë me Dash Sulën dhe me Skënder Minxhozin. Pse dikush e shikon të domosdoshme që jo të korrigjoj reformën drejtësi, por le të themi drejtësia re të ajustoj pak fokusin e saj. Rikthehemi pas pak.